Jemi rikthyer në studio, do të kemi tani një bisedë për sa i takon krizës energjetike, nga ku po marrim shpesh disa informacione që përplasen apo që janë të paplota. Për të sqaruar situatën, kemi të ftuar në studio zotin Eduard Elezi, që është ekspert i energjetikës. Zoti Elezi, faleminderit që pranuat ftesën për qenë ne. Faleminderit edhe për ftesën që më bët. Unë kam një pyetje për ta nisur si ngacmim. Okay. Ministria Balluku, përveç këshillës për të ecur në këmp pa automjete me rastin e shtrëngimit naftës, tani ka këshilluar që të fiken dritat në rrugë dhe autostrada. Si e shikoni këtë mas kursimi? Atëherë, po ti referohesh deklaratave të zonjës ministre, normalisht që ka kriza, ka zhvillime shumë negative. Por realisht është cenuar rezerva ose është cenuar pjesa asaj që quhet në legjislacionin për sektorin e energjisë elektrike, siguria e furnizimit me energji të qytetarëve dhe të bizneseve njëkohësisht. Po ti referohesh energjisë elektrike, çështë energjia elektrike, duhet ta kuptojmë mirë se çfarë tregjesh ka në Shqipëri. Ka dy lloj tregjesh, ka tregun e rregulluar dhe tregu i parregulluar. Që është ky tregu i rregulluar? Tregu i rregulluar është gjithsesia e energjisë që shërben për qytetarin shqiptar dhe për biznesin shqiptar. Ky dhe rregullatori i kësaj është enti rregullatori i energjisë, e cila nëpërmjet asaj që quhet tarifa e energjisë elektrike përcakton tarifat vjetore për secilën nga kategoritë e bizneseve dhe për qytetarin shqiptar. Gjithashtu ka dhe një prodhim i rregulluar, që do të thotë prodhim i rregulluar është prodhimi i hidrocentraleve publike të keshit dhe hidrocentraleve të tjera të cilat janë burimet e energjive të rinovushme të cilë për tarifat e të cilave rregullohen nga enti rregullator i energjisë. Po ti referohesh vitit 2021, u anoncua krizë, u shteti shqiptar hyri garant me 100 milion euro garanci sovrane për kompaninë që të ruante furnizimin me energji elektrike për gjithë këto konsumatorë që quhen në treg të rregulluar ose me tarifat rregulluara. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që prodhimi në Shqipëri për vitin 2021 është 8.9 teravat, që t'ja shpjegoj qytetarit. Po. Prodhimi është 8.9 dhe konsumi i këtyre konsumatorëve, që është pothuajse 99% e sasisë së energjisë që kërkohet nga konsumatorët, është 5.5 teravat. Që do të thotë ka gati dyfishin? Që do të thotë në treg ose me tarifa tregu janë shitur 3.5 teravat nga Shqipëria. Pra Shqipëria nuk paska qenë në krizë. Pa atëherë pse kemi vendosur të çesim? Sepse kështu është ku do ta qosh energjinë. I ke furnizuar gjithë konsumatorët e tu, ku do ta qosh? Dhe 3.5 teravat janë shitur me çmime të liberalizuar, me çmime tregu. Pastaj janë të keq menaxhim, ajo e ka shit lirë, e ka blesh treta gjë tjetër ajo. Por për vitin 2021, Shqipëria qeka eksportuese neto energjisë elektrike, që do të thotë ne kemi prodhimin më të madh se sa konsumi. Iku 2021, çfarë ka ndodhur? U futën 200 milion euro nga qeveria shqiptare. 100 milion për 3 mujorin e fund vitit 2021, të cilat nuk dihet se ku kanë ikur, dhe 100 milion për 6 mujorin e parë të vitit... Si nuk dihet ku kanë ikur? Sepse... Ta sharoj. Dhe 100 milion për 6 mujorin e parë të vitit 2022. Çfarë ka ndodhur? Pra të them që nuk dihet se ku kanë ikur, sepse këta kanë cenuar garancinë e furnizimit të qytetarëve. Kanë prek përsëri kanë prek liçenin e Firzës, i cili për liçeni i Firzës është rregullatori i gjithë kaskadës drenit. Dhe e kanë tharë, akoma s'ka marruar 3 mujori parë marsi, dhe e kanë tharë, do më thonë, liçeni i Firzës... Që të thotë e kanë shfrytzuar mbi kapacitet, apo? E kanë shfrytzuar 100%. E kanë shfrytzuar 100% dhe nuk kanë blerë energji jashtë. Për shkak të tarifave në bursë, këta nuk kanë marë, e kanë shfrytzuar vetëm kaskadën e drenit. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur tani që fiken dritat dhe del ministrja me një papërgjegjshmëri totale të saj, kur ka një keq menaxhim dhe të shfrytëzimit të kaskadës drinit, dele thotë që do të fikë dritat e rrugëve, do të fikë dritat nesër pas nesër të qytetarëve. Pse? E kanë quar liçenin 260 meter, 254, qytetarët ta kuptojnë, liçeni Firza dhe kaskada e drinit nuk punon më. Pra është shumë pranë. Duhet të mbyllet. Jo është shumë pranë, por tashi ka dhe një diçka tjetër. Me shumë ujë duhet të prodhojë 1 megawatt, se është si tip hinke. Është si hink, do më thonë,
sa më afër të jesh, pjesa nëse star, pjesa e madhe, pjesa tjetër si tip hinga, ajo do të prodhoj, do të japsh më shumë energji, do më thënë, më shumë ujë për të prodhuar një sasi e njëtë kur liçenet janë në nivele optimale. Kështu që këta kanë cënuar sigurinë e furnizimit. Po, dhe në momentin që cënohet siguria e furnizimit, pse kanë zgjedhur ta cënojnë? Nuk ka pasur buxhet mjaftueshëm për të bler. Nuk ka pas buxhet fare, këta nuk kanë bler energji. Dhe më e bukur është që nuk dihet ku janë këta paratë që shteti shqiptar hyri me garanci sovrane për kompaninë. Këto para ku janë? 100 milionë euro. Janë 100 milionë euro për 6 mujorin e parë, po edhe në qinqja për vitin 2020. Nuk kanë dhënë një shpjegim. Kur shef bilancin energetik, bilanci energetik është që ti ke shit në treg gjatë gjithë kohës. Pra 200 milionë euro që janë investuar për të bler, përveç atyre që janë fituar nga shitja? Për mendimin tim si ekspert, ato 200 milionë euro ose nuk janë dhënë kompanive nga qeveria shqiptare, po është thjesht një si të themu, një deklarat politike më shumë, ose nëse janë dhënë, atëherë ka vepër penale. Dhe nuk janë këto 200 milionë euro dhe kanë cënuar edhe sigurinë e furnizimit qytetarëve. Kjo përbën, kjo nuk ka ekspert, domethënë kjo duhet organet kompetente që ta hetojnë në detaj këtë. Po dakord, sot nga po e blejmë energjinë apo s'po blejmë fare? Ne sot kemi arritur në pikën që duhet, ne sot kemi arritur në pikën niveli i fjerzës po punohet me pjesën e mbetur të kaskadës, që do thotë komani i cili nuk është në ujë liçen i madh dhe me vaun e dejes. Dhe pjesa tjetër këta po presin me sy nga qielli, nuk ka rrugë zgjidhje. Nëse kalon 100% import, atëherë kosta do të jenë barramendse. Sa është sot paga shumë çmimi që tregtohet? Po sot në bursën ndërkombëtare diku tek 200 e pak euro apo ka lëvizur? Atëherë është 200, ka qenë diet 230 euro. Për shkak se sot mund të jetë edhe një çik më i lartë për pjesën e kësaj së fund javë, çmimet janë çik më të lira, nga bursat hungareze po flasim, dhe pastaj pjesa e javës ku fillon aktiviteti ka një rritje çmimi. Çmimet e energjisë elektrike për hir të vërtet nuk është për produkti i rritjes së naftës së çathën gazit etj., por produkti kryesor është pasiguria. Bursat në momentin që ka pasiguri, lufta normalisht, pasiguri, atëherë bursat normalisht vetvetiu duke par riskun e biznesit kanë tarifa më të larta. Kur ju thoni jemi në pikën kritike në liçenin Fierzës, që është hidrocentrali prodhues kryesor për energji në vend, çfarë do ndodh nëse stopohet puna në hidrocentral? Do na duhet të importojmë shumë shtrenjtë dhe do pasqyrohet kjo tek fatura e qytetarëve? Atëherë e para i herë kostot janë shumë të larta nëse do të kalojmë 100% në import. Kjo është e para. E dyta që po anonqohet, se këta s'kan para që ta blejnë 100% atë energji në import, e dyta që po anonqohet dje nga zonja Hecien Kamp, sot që anonquar dje për ndërprerjet e energjisë elektrike, ndërprerjet do t'jenë katastrofike nëse arrihet në ndalimin e hidrocentraleve në kaskadës Drinit. Pse e them këtë? Sepse është cënuar siguria e furnizimit. Kjo është kesh menaxhim, nuk është krizë. Kjo është një kesh menaxhim dhe një fjala më e mirë është kesh menaxhim, sepse këtu duhen organe kompetente, nuk ka ekspert që e shpjegon këtë pjesë se si është operuar dhe pse është operuar në këtë mënyrë. Ai që është drejtues i ARSH-s, ish drejtues i ARSH-s që ka probleme, s'pak bëhet drejtor keshi për të humbur gjurmë dhe arrin në këto nivele. Pra ju thoni që është një kesh menaxhim, për mendimin tim i organizuar, është kesh menaxhim total. Fjala i organizuar pastaj do hetim. Por është një keq menaxhim total, është qoftë në prodhimin publik, qoftë në shpërndarjen e energjisë elektrike, edhe pjesa e transmetimit është një pjesë e cila duhet parë me vëmendje, sepse ka një rritje të tarifave të transmetimit jo reale, që do të thotë jo reales, niveli humbjeve në transmetim deklarohet pak më i lartë se sa. Po flas për 10 teravat ose 11 teravat që kemi transmetim, sepse ka edhe tranzitim në Shqipëri. E kanë nivelin e humbjeve e kanë më të lartë kur dihet që rrjetat 400 janë rrjetat 3 dhe këto nivele humbje janë papranueshme. Gjithashtu operatori i sistemit shpërndarjes deklaron 20% humbjet, por në 4 terra që furnizon 4.5 që furnizon
Humbjet e kësaj janë 1.5 dhe 20% që i 4.5 me 1.5 nuk është 20%, po është dikute 30 e mbi 30%. Po gjithsesi kjo janë efektet që ato i kanë. Kanë edhe një problem tjetër në 2021-in, ka ndodhur ky problem. Liçeni Firzës në muajt korrik gusht ka qenë në mbi kuot, quhet 296 për qytetarin, ta shpjegojmë, është kuota maksimale e liçenit Firzës. Mbahet në ver mbi kuot për shkak se është tatësira e verës dhe duhet shkosh sa më gjatë në muajt shtator, tetor dhe nëntor, derisa të fillojnë rreshjet. Kjo është një menaxhim i rregullt që i bëhet kaskadës drenit. Ciklik. Ciklik që i bëhet kaskadës drenit. Por edhe 296 jenë kuot maksimale e lejuar, kështu që mund ta menaxhosh këtë pjesën e 2-3 muajve në pjesën e vjeshtës që quhet. Në 296.6 që ka qenë në muajin gusht, në muajin shtator, ose ditët e para të tetorit, këta kanë qenë në nivele kritike. Pra, është përdorur... Qa kanë ndodhur? Fuqia hidrocentralit për 2 muaj, e gjitha. Po të shofish, kanë ndodhur shitja energjisë elektrike nga korporata elektroenergjitike. Kanë shitur energji. Dhe çmimi mesatar i shitjes është 50 euro, ka qenë. Për megawatt, po të kapi shmimin e sotme, kanë shit 60, kanë shit 40. Ndërkohë që në bursa ka qenë 80 në atë periudhë. Në bursa në atë kohë ka qenë diku te 150 deri 160. Dhe në të njëjtën kohë. Ne kemi shitur 3 herë më pak dhe sot po blem 5 herë më shtrenjtë. Dhe në të njëjtën kohë, operatori i sistemit shpërndarjes ka bler energji me çmime tregu. Sa e ka bler me 160 me çmim mesatar. Domethënë keshi i shet, brokerat marrin sasitë e energjisë nga keshi dhe nëpërmjet vetëm thjesht letrat, dokumentat, dhe i kalon energjia OSHE-s. Do më thënë, de facto, fizikisht me energji OSHE-n e ka furnizuar keshi. Dhe, por, çmimi është i diferencum shumë, që do thotë me 50 euro ka shitë ky, dhe me 150-160 ka bler OSHE-a. Kjo pastaj nuk ka ekspert që e shpjegon, këtu duhen organe. Jo, dakord, po kjo është e rëndësishme që të publikohet. Domethënë, po si analizë. Po, e kanë në hetim analizën, si duket edhe këto organet kompetente e kanë marrë në hetim, sepse të zbrazësh liçenin, të cenosh sigurinë e furnizimit. Të shesish energji me të lirë, ku të njëjtën kohë ai po blen energji me shtrenjtë. Dhe energjia fizikisht ka ardhur nga ti tek ai. Këtu është një problem pastaj qoftë edhe në rast se ka pas nevojë për ndryshime ligjore, duhet i kishin bërë urgjent. Por dhe nëse OSHE-a duhet të drejtohet keshit njërë në fillim, nëse para se të kaloj keshin shqitje, nëse OSHE-a ka nevoj, duhet të drejtohet keshit që këtë sasi energjie dhe të bëhet një kombesim fund vitit me një tarif mesatare të bursës e tjera e tjera. Kjo nuk është zbatuar. Është zbatuar thjesht, a i shet, dhe më thënë kjo është një sens që të fitojnë 2-3 brokrat të cilat janë edukshme. Një pyetje disi më teorike, duke qenë se e shteruam, në që se mund themi, problematikën e furnizimit sot, pra që është e mbartur nga veprimet të papërgjeshme, në që se mund tjeti ketojnë but të disa organeve shtetërore. Pse nuk liberalizohet tregu i furnizimit me energji në Shqipëri? Është treg shumë i vogël dhe nuk ka interes për kompani që mund të futen? Pra që unë sot, njësoj si që kemi për shumë për të bërë për qytetarët, kompanit telefonike të ke mundësi të kaloj nga një shërbim të këtjetri, nga një ofrues shërbimi të këtjetri, a i që ofron më lirë. Atëherë, për të folur për tregun e liberalizuar dhe pastaj për bursën, është punuar shumë periudhën nga vite 2000 e më mbrava. Çfarë ndodh? Ndodh që këto 8-9 vjet është frenuar gjithçka. Që do të thotë në kohën e viteve 2008-2009, pat sa investime shumë të mira në transmetimin shqiptar, në operatorin e sistemit transmetimit, ku kemi një qendër dispeçer që dispeçeron çdo gjë, lëvizje të flukseve të energjisë në rrjetin e transmetimit, dhe pat dhe investime në përforcimin e linjave të transmetimit. Kështu që me liberalizim të tregut kuptuam një ecuri të avashtë, një ecuri jo të menjëhershme, por një graduale duke e koordinuar këtë me investime. Dhe u liberalizua tregu për konsumatorët e mëdhoj,
të cilët ishin të lidhur në rrjetat e transmetimit, siç ishte Kurumi, Metalurgjiku i Elbasanit dhe të tjera, të cilat ishin të lidhura në rrjetat e transmetimit. Që mund ta blenin nga diku tjetër, nga Treg Clear, nga tregtar të ndryshëm ose mund të ishin tregtar vet, ta merrnin nga çmimet e bursës etj. Domethënë, për këta kishte dhe vazhdon të jetë liberalizimi. Çfarë ndodhi? Ndodhi 8 vjet, këta synimi ishte që të liberalizojë dhe rrjetat në rrjetat e shpërndarjes së energjisë elektrike, që të ketë një furnizues fillimisht i cili do të ishte i kompanisë shpërndarjes deri të realizoheshin investimet nga kompania e shpërndarjes, siç është qendra dispatcher, një rrjet inteligjent ose smart grid quhet, dhe smart meters ose një matca inteligjent që ta di se ku i ka flukset e energjisë, që ta di se sa fluks ka në këto rrjeta dhe të di qytetari të ketë mundësi që të lëviz nga një tregtar dhe të liberalizojë gjithë furnizimi. Që të ketë tregtarë të ndryshëm të cilët ofrojnë çmime më të lira ose mund të bëjnë oferta të tjera, siç sot kjo është e pamundur. Kjo sot është e pamundur, sepse nuk është investuar në asnjë nga këto. Janë bërë investime, lek janë harxhuar për investime, ose të deklaruara për investime, janë investime elektorale. Janë investime që ka 6 linja për tik për zona X dhe Y, rregullon rrjeta sepse na duhet se kjo lagje është e jona, e kupton? Por nuk ka një investim afatgjat ose një investim që të ketë një pikë synim të duhur, që është liberalizimi i rrjetit. Kurse bursa shqiptare, flasim për bursën e tentuan bën një VKM për bursë shqiptare etj. Si këto. Bursa shqiptare është një utopi. Pse se tregu shqiptar i energjisë elektrike është një treg minor. Në atë kohë janë bërë studime bashkë me sekretariatin e Vienës edhe gjithë këto institucionet të cilat me USAID-in, ka pas një rekomandim që të kemi një treg përbashkët fillimisht me Kosovën, që ne të dim se si punohet me i treg liberalizum, dhe gradualisht duke fuqizuar qofte dhe prodhimin, duke gëshëtuar hidrot me termot, termot prodhojnë vi, hidrot janë variabel, prodhojnë sa të duhet energji, të kemi një liberalizim edhe të tregut të shpërndarjes duke vendosur maca që të paktën të masin dit-nat dhe peak of peak, sepse energjia nuk shitet, ne e shesim si ditën, si natën një loj, me një tarifë edhe se kështu kemi kushtet. Kurse në botë shitet ndryshe, shitet ka orare të ndryshme, ka orare të ngarkesës, ka strategji që ti tulish ngarkesën, normalisht në orët e pikut, aty ku nuk e arrin dot, do të kesh një çmim më të lartë, që qytetari vet dhe biznesi tul konsumin. Kështu që për atë i ka bota këto lloj matjeshe, këto lloj tarifash. Kurse ne këtë nuk e kishim. Dhe Kosova e ka për hir të vërtetës, e ka nga ish Jugosllavia, ka masin ditë natë, e kanë dy tarifa. Tarifën e pikut e kanë pas, po nuk e dia e operojnë tani, po ditë natë e operojnë. Kështu që ne mund të kishim një gëshëtim shumë të mirë të hidrëve tona me atë. Dhe gjithashtu dhe shpërndarja, duke unifikuar. Transmetimet ishin pothuajse në sinkron me njëri tjetër, por nuk është parë në këtë drejtim dhe pastaj do të zhvillohej edhe bursa rajonale që quhej. Bursa mes këtyre shteteve Maqedonia, Malizi, Serbia, e gjitha, që janë këto shtetet e Ballkanit. Greqia nuk kishte interes, sepse Greqia ka linjat e veta, ka edhe një linjë në New York, e cila e ka me Italinë, nuk ishte në atë kohë shumë simpatizante e kësaj burse rajonale. Por gjithsesi, duhet të kishim një lëvizje të tillë. Këtë ne nuk e kemi, për fat keq. Pra, le të themi që për shkak të një vullneti të caktuar, ka ngecur liberalizimi i tregut që dhe abonentët familjar të kenë mundësi të blenë në treg. Dua të kthehem në fillim me anë të një pyetje të fundit, me që jemi drejt minutave të fundit. Unë ju pyeta nëse deklarata e ministres Balluku për të fikur dritat e rrugëve dhe të autostradave dhe nuk e ditë infrastrukturës publike, apo propozimi, mendimi i kryeministrit i shprehur në ekranet e mediave se mund të bëjë një alternim midis personave që punojnë në administratë publike të bëjnë 3 ditë apo 2 ditë para të bëjnë një alternim të punojnë dhe nga shtëpia. Ndërkohë që sipas raporteve gjatë kohës së pandemisë është shpenzuar më shumë energji sesa normalisht kur njerëzit punojnë në zyrën e tyre. A është ky një transferim e para nga
Bugjeti i shtetit që do paguaj kondicionerët dhe ekranët e kompjuterave, tek abonenti familjar që do punoj nga shtëpia dhe do marrë energji nga shtëpia vet, dhe dyta, në qoftë se vërtet fiken dritat e rrugëve natën, sa do të kursejmë? Do t'ja dalim? A është kjo një mas shpëtimi? E para herë po merrem direkt me shprehjen e kryeministrit që administrata mos dalë në punë, po të punoj nga shtëpia. Mirë është mos dalë fare, as nga shtëpia mos me punu. Sepse është ajo kënga e Tepelenës, Qumushtani me hajdut, e kupto? Këtu është një kesh menaxhim. Nuk është se po kursen energji se punoja i nga shtëpia apo. Këtu problemi është mos prekin letra me dorë fare, se letrat e këtyre janë. Bëjnë më shumë dëm. Bëjnë më shumë dëm po çente puna. Mos ti paraqyjojmë gjithë. Jo, i paraqyjojmë në situatën ku e kanë çuar, në këtë nivel. Këta nuk mund, do më thanë edhe këto protestat që del shoqëria civile në protest, kjo është skandal. Pse? Këtu duhet pa tjetër një ndërhyrje politike. Duhet një ndërhyrje, do më thanë niveli që i abuzimit dhe i kesh menaxhimit është aq i lartë sa nuk është ai lapaj që drejton protestën dhe ve kushte. Por duhet pa tjetër opozita shqiptare pavarësisht kushteve që ja krijuan dhe u krijua, duhet pa tjetër që të marrë situatën politike në dorë. Nuk është pjesë e shoqërisë civile shko arrit gjithë natën aty, e cila edhe protesto për çmimin. Jo, nuk është çmimi i naftës. Nuk është çmimi i naftës ai që protestojnë. Çmimi i naftës është 90 euro në bursë. Është 90 dollar në fal, fuqia, 250 litra. Pjestoje për i bje 300 lek, 400 lek litri. Futë edhe kostot dhe fitimin e tregtarit, që ndodhë, pse që ka të mbi 2000 lek. Po flas me të vjetra. Më duket se rihapëm debatin në fund, do me po thënë, jo, unë kemi... po marr një logjik thjesht, ose qohet ministrja dhe thot do të fikim dritat. Pse kjo është zgjidhja? Pse erdhe deri këtu? Edhe çfarë do të bësh? Pse kjo është zgjidhja të fikish energjinë? Ato e di. Faleminderit për analizën tuaj.